bërë ma herët, gjatë këtyre ditve, regjistruesit edhe mbikëqyrësit kanë pas disa aktivitete ju drejt për drejt intervista, por kanë qenë të lejuar të zhvillojnë edhe intervista me atë ekonomi familjarë të cilat sigurisht kanë pas disa specifika dhe një lëvizje ose me shku jashtë Kosovës. Si do qoftë, aktualisht kemi 98% të mbikëqyrësve që kemi para parë, aktiv janë në teren dhe rreth 90% të regjistruesve që kemi para parë dhe me thonë aktiv janë në teren. Kemi disa sfida me angazhimin e regjistruesve të komunitetit sërb në disa pjesë, jo në krejt Kosovën, po shpresojmë që ditën vijem... A bërë edhe një falë se në atër para kamerës? Po, a i po këthejna të sfidat. Aktualisht kemi disa sfida nga komunitetit sërb në disa pjesë, po jo në gjithë Kosovën, dhe ne presim që këto ditë edhe atë sfida të i kalonë, për ndryshë në me kolegë, djeshim në pjesën veriore, unë me disa kolegë, edhe supozuat që ditët vijem edhe ata do të angazhohen në regjistrim. Është shumë rëndësi të dim se gjitha aktivitetet dhe që janë para parë, deri para regjistrimit, jenë kryen edhe kemi hymen i fazë, me thonë, të grumbullimit danave në teren, për njëftim të juvin pajisit janë adekuate edhe janë shumë funksionale, kështu që e këna kalu një pengesë, po themi, teknike. Njëkosisht, sistemi është duke funksionu, sepse ka qenë sfid nëse do të funksionon i gjithë sistemi, edhe nuk kina pasën asë një telashe sa i përket sistemit. Po ashtu është vëllu një sistem i monitorimit, që kolegu zoti bërim pika shkurta, edhe ajtë është duke funksionuar. Dhe gjitha ato aktivitetet që i kena para parë dhe i më tani janë në linjë me planin që i kena pasën. Që nga tani, regjistruesit do të punojnë me kapacitet të plotë, sepse e kena paralajmëruar disa herë. Disa ditë ka nevojë regjistruesi për më njoftu me zonën, ka pasë për detyrë të shpërndatë disa materiale informuese kryesisht edhe një letër kontaktuese, dhe që nga tani do zhvillohen intervistat e plota si pas planit edhe rekomandime që i kena dhonë për regjistrues. Për njoftim të juvin, ne kena një mesatare ditore për një regjistrues, edhe pa kalu limitin dhe me thonë që ja kena përcaktuar. Këtu janë paka shumë për një hori të juvin, unë e kom një tabel, po sigurisht nuk do të abojmë publike. Gjitha komunitetet janë duke marë pjesë në regjistrim, pa në shkaluas një komunitet, edhe shpresojmë që kështu dhe të vazhdojmë deri në fund të procesit të regjistrimit. Unë për mbyllë dhe këtë pjesën e parë, për njoftim të juvin, ne kemi edhe institucione tjera ndërkombëtare që dhe të monitorojmë procesin e regjistrimit. Kemi disa kolegë këtu që janë nga disa shtete, por mas një dyja dhe të vjenë një mision një monitorimit nga UNECE, përbëm nga ekspertë të ndryshëm. Si do qoftë, regjistrimi është duke shkuar si pas planit që e këna para parë dhejmë me tani. Unë këtu për mbyllën nëse ka dikush në një pyetje. Faleminderit. Do të kemë një prezentim të shkurtër, por për pjesën time që fola nëse ka në një pyetje mirë. Nëse jo, nëse një dakord një prezentim të shkurtër nga kolegët. Po, për atë e ndërprevon e thash një pyetje një herë, mandej, po, vetëm prezentoni të lutëm se... Po e cega një herë, unë vetë isha dje në pjesën veruar me disa kolegë, edhe mi takuan me përfasut të komunitetit sërbë, po jo nga lista sërbe, edhe ka një gadishmëri edhe të popullësia vetë sërbe për më regjistruan, edhe të ata ka një gadishmëri, edhe kanë kërkuan disa ditë a fatë për më trajnuan, që ne jemi dakord sepse edhin e regjistrimi krasu me 2011 në 2 javë është 6 javë, nuk para qëtë sfida për mi grumbullu donat, edhe shpresojnë që ata do t'jen teren, do t'i grumbullojnë donat, por ka një deklarim dhe hënë publik nga lista sërbe, edhe ka një thirë dhe hënë publike që vetë popullësia dhe hënë është
si sfide edhe për ata vetë, po ne presim që ditë në vijem dhe të grumbullojmë danat edhe për atë pjesë. Po. Disa shëpër ka përthire për mos pjesëmorje, a në bas të vijit a duhet që këta rezultate disë shëpër të gjopë një asë të penalë të atyre, sepse a shpëngjemi kësa këtë drejtë të qytetarë? E thash pak më herët, përveç Agjencisë Statistike të Kosovës, janë gjitha institucionet të përfshira në Kosovë, sidomos ato të sigurisë dhe të gjyqësore. Përndryshe na kena angazhuar edhe juristin, profesorin e njohur, zotin Baraliu, për këtë çështje, edhe disa tjerë, dhe me thonë, unë bja fjallën zotit Baraliu. Jo, pyetja është e qartë, përshëndetje për të gjithë, me respekt për praninë tuaj këtu. Po, është një thirrje faktikisht publike, nuk është për herë të parë nga një subjekt politik. Mirë po, çështja e heqjes së legitimitetit publik të ekzistimit në regjistrin e partive politike në KQZ të një subjekti politik është çështje ligjore dhe ka procedurë. Procedurat e ligjit të veçërisën lokale parashojnë atë, dhe është çështje, më falni, KQZ-s që ta vlerësoj dhe pastaj të ndërmarr hapat e durë. Ne kemi një proces jashtëzakonshëm nacional, një projekt nacional i cili do duhej të ishte interes, benefit dhe nevoje vullnet e dobi utilitare për së cilin qytetar të Republikës Kosovës. Është evidente që thirrjet e tilla nuk kontribojnë në mbarvajtje të procesit, por sigurisht që disponimi i popullsisë, siç e tha kryeshefi me të drejtë, është dukshëm i rritur në krahasim me regjistrimin e kaluar të vitit 2011, dhe ne shpresojmë që ashtu siç edhe janë në interesimi i qytetarëve edhe për regjistrim edhe për monitorim, që do të përfshihet edhe komuniteti Serb, jo vetëm veri, por gjitha pjesë dhe gjitha komunitetet tjera. Përndryshe, dëmi është jo vetëm kolateral për se cilin individ dhe komunitet që nuk merë pjesë, sepse edhe bugjeti për çdo komunë dhe për çdo banor caktohet projektet e ndryshme, grantet e ndryshme në bazë të numrit të qytetarë. Pra ndaj është interesi që se cili qytetarë dhe ne e bëjmë thirjen nga këtu që të marin pjesë dhe të mos e pengojnë procesë. Faleminderit. Po, dikush në një pytje tjetër? Një pytje nga... Jo, vetëm nga... Po. Shtë sama, e më pytë një është se tiqë upitnika, dali që biti upitnik në srpskom i dali e to dobe prevod, së odhjërëm dhe së e kërëm i zbog prevoda. Një pytje për përësërën, do të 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 tjeta i në përqësi është i duon sërbe dhe është një të një të. Po, pytësort, po themi na pytësort se intervjista zhvillohet me metodën kapi me tablet. Ka një ndryshim në tablet, është edhe lektura, korektura është ma mirë në gjuhën sërbe, se këna pas një vretje, po është qështje teknike ajo. Për ndryshim na, përveç operatuaj që ka përkëthyen formulart, kanë qenë edhe pjeston nga komunitetit sërbë që i këna pytën për përmbajt një epitësoj, po nuk e humbat kuptimin kër parashtohet pytja. Ma shkurt, në aplikacion është ma regullume, mund t'ja bojnë screenshot kolekt që me pas ju qasje. Intervista, po, aplikacioni ka dhe gjuhën sërbe, për ndryshë janë 4 gjuhë, shqip, sërbisht, anglisht dhe turqisht. Vetëm sfeqa tje e kalon në... Edhe për ndryshe e kina plëcuan gjatë këtyre ditve me informacione shtes në gjuhën sërbe dhe faqën e LSK-s, për gjitha pikat, pytjet, përgjigjet e mundshme i kini në dhe faqë e përfshirë edhe gjuhën sërbe. Edhe nga njëherë edhe Shqipna mund bëjmë dhe një gabim teknikë kështu, nësi jo këthemi, kemi harru diqka, po kuptimi i pytjes nuk është nuk. Falindejt, dikush tjetër? Nëse nuk keni ju pytja, atëherë një prezentim shkurtër për procesin. E ceka më herët, është zhvilluan, dhe me thonë, një disa module që kemë qasje online
nga distanca për ecurin e proceset në teren, që i bjen kështu. Gjithë regjistrusit kontrolohen nga qendra për lëvizshmërin në teren. Nëse regjistrusi mban një distancë që nuk rekomandohet për intervist nga komunia familjare, ose po themi kështu, tenton të zhvilloj një intervist nga distanca, pa kontaktuar e komunia familjare, do të evidentuat në sistem. Donat transmiton direkt nga tereni, si të kryet intervista, me njerë donat dërgojnë në qendrë këtu, edhe regjistrusi nuk ka qasje në atë dana personale, sepse janë disa dana personale, në fakt janë gjitha janë dana personale, është një e mirë sepse ruan konfidencialitetet i dhënave. Një çështje tjetër, dhe më thonë që është krahasuar me 2011, që është shumë avancume, është sepse pyetjet nuk kaluan në fushën tjetër pa plotësuar pyetjen paraprake. Në të kaluarën, në formën fizike, ka pas mundësi me anashkaluar shumë pyetje rrisuese. Thonë më shkurt, kualiteti i dhënave është shumë më superior, edhe kemi një monitorim në teren. Për ndryshe, rrisuesit janë thirrur me dalë nga ora 9 në teren, deri në orën e terit, kemi mundësi në ora 9:30 me pa cilët ende s'kan dalë në teren, që është një e mirë. Do të thonë, kena një kontrol nga baza këtu. Ka dikush ndonjë pyetje tjetër? Medija centar Čaglavica, mislim da nisam razumela najbolje na početku ste rekli da je bilo nekih problema na severu. Da li ste mislili sa popisivačima da je bilo nekih problema i da koji ste rekli da ste bili na severu, da ste se sastali sa nekim, da ste razgovarali sa kim konkretno? Но кому не купуват на филинки, не знам, че после не платиш как проблеме на вери, ме региструс. По, да ти е трябва пити е, че ке рече на вери, или такуе ме, конкретиш ме кон ние кон. Ndështë amë nuk do të ajatë, s'ka nevoj kështu me komunitete. Kërë është hapur konkursi, është hapur gjitha komunitete. Edhe kina pas numër të mjaftushëm të regjistruesve edhe nga komuniteti sërb në atë pjesë, por në ditëve pasuse, kur janë thirë për trajnim, disa janë tërhjekur, jo gjithë janë tërhjekur. Njëkosisht, jemi angazhuan gjatë këtyre ditëve jave, edhe prapë është një numër i mjaftushëm nga komuniteti sërb që kanë shprej gatishmëri për me bërë rrisimin e nënverit. Dhe me thonë, është një numër solid i regjistruesve, edhe në aspektin kohor muj me mëri me këta regjistrues që janë lajmuar. Sot do të ketë trajnime edhe në ditëve në vijem. Edhe regjistrues janë nga jo pjesë, dhe me thonë, nuk janë nga komuniteti sërbë, nga pjesë tjera, nga juve, po janë nga pjesë averiore. Faleminderit. Një prezentim i shkurtër për sistemin. Po, nëse ka ndo një pytje? Po. A ta pa një prezentim, a e thonë ta një bëjnë dhe? Po. Hajtë. Dizit që ta mikrofon atyre që në të njëmën të njëmën. Krejtë ta mi që una? Mira, mira. Ja që në mira. Dhe dhe në mirë që una. Vesë mund, pa që të shtë po una. Vesë shpejtë, përim se. Mjera tërë do të bani një prezentim të shkurt të cërisë të eran dhere me tani. Si që shqit në këtë hartë, dhere me tani i kemi 7643 intervista në teren që kam përfundu. Dhe më këj raport është i nëzjerë për datën e djeshit në ora 6:30 minuta. Si pas planit, e kemi pas planifikurit që të shpëndohen 651.264 detyra. Këto detyrat nënkuptojnë gjitha objektet që ka desinune qofë për banim apo qëllim tjetër, i kemi shpënda të 3.500 regjistrues. Për tyre dhere me tani, 508.655 detyra i kanë panun tablet të gjithë regjistrues. Sa i përket
pjesëmarrjes sipas etniteteve, do thotë kemi të gjitha etnitetet në territor të Kosovës që janë duke marrë pjesë në regjistrimin e popullsisë. Kjo është një tabelë, do thotë e gjenuar për sistemi djenora 6:30, që pasqyron se kemi do thotë pjesëmarrje për të gjitha grupeve etnike në regjistrimin e popullsisë. Sa i përket procesit caktësisë të kontrollës dhe të validimit, do thotë gjithçka është kontroll prej sistemit IT-s e edhe organet tjera të sigurisë. Hapi i parë që sigurohemi që gjithçka është të ardhë, e dhënë, e kontrolluar, e cilësuar me koordinata GPS-it, është aplikacioni i cili është instaluar në të gjithë tabletat e regjistruesve. Hapi i dytë është mbikëqyrësi, që duhet mu siguru edhe ai vetëm marr donat e sakta. Do të thotë mu siguru që donat do të marr vendin e duhur, prej personat duhur dhe gjithçka me qenë e sigurt. Hapi i tretë është mbikëqyrësi. Të gjithë mbikëqyrësit kanë qasje në sistem, po me role më të avancuara, në mënyrë që me bë kontrollin e të gjitha intervistave për regjistruesve që i takojnë. Ata e bën kontrollin e intervistave, nëse konstatojnë që intervista u bë sipas protokollit të përcaktuar nga ASK, e aprovon intervistën dhe tani ASK vjen si intervistë e përfunduar. Mirë po prap, në qendër siç tha ky shefi, kemi zhvilluar disa dashborda, disa module më të integruara që i identifikojnë të gjitha anomalitë në teren. Nëse konstatojmë që ka një anomali në teren, për shembull ditën e parë dhe dytën, kemi rekomanduar të gjithë regjistruesit që mi bëka dy intervista në ditë. Nëse dikush ka bërë më shumë se dy intervista, neve automatikisht na vjen se anomali. Pse kemi kërkuar ka dy intervista me bën ditë? Mënyrë që të jemi sigurt se gjithçka po shkon sipas planit. Gjithçka do thotë të shkëtohet për mbikëqyrësve, edhe gjithçka është kontrolluar në përqendrës. Nuk kemi dashur me shku më lart ditën e parë, mi bëta intervista me radh me qindra mijëra intervistë edhe më shumë me kontrollu. Hapi tjetër. Sa i përket shumë gjësisë, aplikacioni, sistemi është i zhvilluar në të gjitha gjuhët zyrtare në Republikën e Kosovës. Gjuhën Shqipe, gjuhën Angleze, gjuhën Turke dhe gjuhën Sërbe. Sa i përket sigurisë dhe konfidencialitetit, të gjitha tabletat janë pajisur me SIM kartel 4G. Qa në kuptan kjo? Gjithë regjistruesi, momenti që e bën një intervistë, e banë sinkronizimin, dhonat vinë të nënë qandër edhe lagun për tabletit. Në rast të dëmtimit tabletit apo të humbit pajisjes, dhonat janë sigurt të nësëve në ASK-s. Pastaj, të dhënat të gjitha janë të kriptuara. Nuk ka shans me dalë një dhonë në publik me dhona personale se diçka. Siguria është jashtëzakonisht shumë e madhe. Kjo është bërë falë bashkëpunimeve me institucionet e sigurisë, me ASHI-n dhe organet tjera sigurisë të përcaktuar me protokollet e tyre dhe të ASK-s. Kemi bërë ekipet ndryshme në teren për me mbështet procesin e regjistrimit popullsisë, ekipet IT-s, ekipet GIS-it, metodolog, demograf, një që të ofrojmë support, më me thonë 24 ore, di që një ekipe ojnë 24 ore në të bërë në teren, mjë që vetëm që kanë të regjistrimit si është mas mire. Kjo është skema organogrami që e kemi bërë si pas rajoneve, community në Viber, dhe mo që i ofrojmë mbështetet të gjithë regjistrusve në teren. Kjo është prezentimi jam pak i shkurt. Ju falenderoj për vëmendjen. Po, nëse nuk keni pyetje, ne do të shihemi domethënë në ditën e vijim, do të shihemi edhe komunikata. Po, në rregull. Do të shihemi edhe komunikata gjatë javës, po çdo tonës do ta kemi në një konferencë të shkurtër, sepse gjithë puna që është kryer këto vite, tani vijnë dhënat që janë shumë interesante. Edhe dy pyetje mandej. Po, të ta baza në bidonat e gjuftës, po jo gjitha komunat e ta. Qëllimi këti modulit, me tonë këti pizzori, është që të përmirësoj, të plëtsoj ato dona që janë të disponuar. Dhe me tonë të mirën rrisimi në gjithë teritorin, edhe përshin gjitha komunit familjarë, edhe betëm se i plëtson ato dona që janë administrative. Sigurisht, institucionet që janë përgjese dhe të shkojnë komuna në betën, me diskutim, me shku më marën ato dona, por, moduli, pyetjet që janë
5 pyetje me disa nën pyetje që janë në regjistrin e popullsisë për dëmën e luftës, kanë si qëllim synimin kryesor mi plotësuar regjistrat, mos po mungon diçka që nuk është përfshirë. Faleminderit. Një pyetje tjetër. Po, sot i paraqitëm vetëm disa shifra për dy ditë e kaluar, jo ditën e tretë të plot. Këto dana për komunitetin sërb, ne dje kena shikuan, janë në 5 apo 6 komuna. Nuk ka qenë vetëm me një komuna, apo me një pjesë të caktuar. Ka filluar. E rëndësishme është se komuniteti sërb duhet ta kuptoj që rrisimi popullsisë nuk kthehet mbrapa. Ne duhet të ecim me rrisimin e popullsisë edhe gjitha komunitetet e tjera, sepse mos pjesëmarrja në rrisimin e popullsisë nuk kupton institucionet nuk mund të ofrojnë shërbime. Unë po kthena një 3-4 vite pak më herët kena qenë të sfidum nga Ministria e Shëndetësisë, e dini kur ka qenë COVID-19 pandemia. Edhe Ministria e Shëndetësisë kërkon të dhëna për popullsinë rezidente, jo ata që janë jashtë Kosovës, që e kanë në shtetësinë. Edhe kena pas sfidë, sepse ishte pako e mbështetjes ndërkombëtare për fonde, numrin e vaksinave. Në secilin lokacion edhe shkem me dhënë numrin e popullsisë, edhe sipas grup moshave që është sfiduese. Po duhet të thonë më shkurt, nëse nuk jeni në regjistrim, pritet janë që të ardhmën shumë shërbime mos të ketë, sepse nëse nuk ekziston, nuk merr pjesë në rrisim, duket sikur nuk ekziston. Kështu që i bëj thirrje gjitha komuniteteve, posaçërisht komunitetit sërb, që ta shfrytëzoj këtë rrisim, sepse kur jeni në rrisim, duket që jeni aty, jeni gjallë. Nëse nuk jeni në rrisim, është shumë sfiduese për institucionet me ofru shërbime. Nëse nuk ka pyetje, faleminderit shumë. Thank you.